kemi një vaksinë kundër COVID-19, por si funksionojnë vaksinat kundër koronës? Përse të gjithë po flasin për këtë tip të ri vaksinash dhe çfarë ka të re në lidhje me to? Gjetja e një vaksine në rastin e një pandemie ku një sëmundje përhapet në të gjithë botën është shumë e rëndësishme si për të ndaluar përhapjen, ashtu edhe për të parandaluar rastet e vështira dhe për t'u kthyer normalitetit. Sepse nëse shumica e njerëzve do të vaksinoheshin, atëherë do të mund të dilim prap jashtë, të bënim sport, të ritakonim shokët ose të shkonim në shkollë apo kopësht. Shkencëtarët në të gjithë botën kanë punuar që në fillim të vitit të kaluar për gjetjen e një vaksine. Deri më tani kanë dalë 3 vaksina të ndryshme goxha premtuese. Këto sapo janë aprovuar në shumë shtete ose presin të aprovohen së shpejti. Njëra prej tyre përdor një princip të ngjashëm me vaksinat konvencionale. Për ta kuptuar këtë mund të shihni videon ton mbi imunitetin. 2 vaksinat e tjera përdorin një strategji të re. Për ta kuptuar këtë strategji të re, ne duhet të kuptojmë si fillim si funksionojnë qelizat e trupit dhe viruset. Le të fillojmë nga qelizat e trupit. Trupi ynë përbëhet nga qindra qeliza. Çdo qelizë ka projektin e vet të ndërtimit, të cilin mund ta imagjinoni si një libër të trash. Ky libër është i pranishëm në çdo qelizë të lëkurës, trurit, zemrës apo muskujve dhe quhet acidi desoksiribonukleik ose shkurt ADN. Libri ndodhet brenda një kutie thesari duke qenë se duhet të ruhet mirë. Kutia e thesarit është praktikisht bërthama e qelizave. Kur jemi duke u rritur ose kur disa qeliza të trupit tonë dëmtohen, trupi ynë fillon të ndërtojë qeliza të reja, por përpara se t'i ndërtojë, i hedh një sy librit. Për këtë arsye, një mesazh i vogël nxirret nga kutia e thesareve. Ky mesazh përmban vetëm atë pjesë të librit që i nevojitet trupit në atë moment. Ky mesazh i vogël quhet ARN mesazhere ose shkurt mRN. Tani le të flasim për virusin e koronës. Edhe virusi ka projektin e tij të ndërtimit, i cili nevojitet atij për t'u riprodhuar. Gjithsesi, tek projekti i virusit ka më pak shkrime dhe nuk është një libër i trash, por një broshurë e hollë. Virusi nuk arrin të prodhojë gjithçka vetë, por ka nevojë për një qelizë më të mirë pajisur, si për shembull për qelizën e njeriut. Kështu qeliza e njeriut është qelizë pritëse për virusin. Atëherë virusi i kalon projektin e broshurës së tij qelizës pritëse dhe i detyron atë të ndjekë udhëzimet dhe të prodhojë viruse të rinj. Për 2 vaksinat e reja kundër koronës, shkencëtarët kanë krijuar në laborator një mRN që siguron projektin për të ndërtuar një pjesë të virusit të koronës. Edhe në këtë rast duhet ta shihni mRN-n si copëza letre me projekte që të dyja qelizat, ajo e njeriut dhe virusi vet, do të mund të përdornin. Kjo copëz e vogël letre që kanë krijuar shkencëtarët shpjegon se si të prodhohen thumbëzat në sipërfaqe të virusit të koronës. Ato janë si fytyra e virusit. Këto copëza letre janë të ngjashme me projektin që vetë virusi u kalon qelizave të trupit kur do të shumohet vetë. Por, me vaksinimin, vetëm një pjesë e virusit duhet ndërtuar, si në këtë rast vetëm thumbëzat dhe asgjë tjetër. Këto thumbëza pra prodhohen nga qelizat e njeriut pak pas vaksinimit. mRNA-ja e vaksinuar, pra copëza e letrës, nuk mund të hyjë në kutinë e thesarit të qelizave të njeriut dhe thumbëzat vet nuk mund të na sëmurin, sepse nuk është një virus i tërë. Por çfarë ndodh pastaj? Superheronjt, pra sistemi ynë imunitar, njihet me fytyrën e virusit dhe zbulon se cilat marifete karateje bëjnë punë kundër tij. Me të rënë në kontakt me virusin e vërtet të koronës, superheronjt duke ja njohur fytyrën e mposhtin atë me marifetet e tyre të karates dhe ti as që sëmuresh. Copëza e letrës me projektin mbi prodhimin e thumbëzave të virusit nuk është shumë e qëndrueshme dhe shkatërrohet pas pak kohësh, por marifetet e karates mbeten në kujtesën e superheronjve. Që të testoheshin gjithë këto vaksina, shumë njerëz dhe shtete kanë filluar të vaksinohen që në verë dhe kanë bërë pjesë në të ashtu quajturat provat e vaksinave. Gjatë këtyre studimeve u hulumtua nëse personat e vaksinuar do të mund të sëmureshin nga virusi i koronës ose jo dhe nëse do të kishte efekte anësore të rënda. Çdo gjë shkoi shumë mirë dhe kjo është arsyeja pse këto vaksinat e para janë aprovuar tashmë. Nga tani e tutje shumë persona mund të vaksinohen, gjithsesi për tani fëmijët nuk do të vaksinohen. Kjo për faktin se po fillojmë së pari me njerëz që janë në rrezik të lartë të sëmuren me COVID-19. Po vaksinojmë të moshuarit dhe punonjësit e kujdesit intensiv të spitaleve për shembull, pasi mund të kenë kontakt me virusin. Do të duhet sa kohë derisa mjaftueshëm njerëz të vaksinohen në mënyrë që ngadalë të fillojmë të bëjmë gjërat që bënim para pandemisë. Por së pari, shumë njerëz duhet të marrin pjesë dhe të vaksinohen.